Ja ku jemi sërish bashkë, e tashmë është koha për këshillën mjekësore. Me mua në studio është doktor Agim Krasniqi, specialist në mjekësim familjare, me cilin do të flasim sa i përket diabetit dhe për të dy tipet apo jo. Përshëndetje doktor dhe mirë se na keni ardhur. Përshëndetje, ju faleminderit për ftesën. E tham paraprakisht që do të flasim për tipin 2, megjithatë le të flasim fillimisht për diabetin, çka kuptojmë shkurtimisht me diabet dhe më pastaj pse ndohen në tip 1 dhe tip 2. Ju faleminderit. Diabeti si sëmundje praktikisht mund të quajmë ose definojmë si sëmundje, është një kompleks si simptome dhe ndryshime në organizëm që ndodhin, dhe si rezultat i kësaj është menaxhimi jo i mirë ose thjesht niveli i lartë i sheqerit në gjak. Diabeti ndahet parimisht në 4 grupe. Është diabeti tip 1, i cili në shumicën e rasteve njihet si diabeti juvenil apo diabeti i fëmijërisë, i cili është zakonisht para moshës 30 vjeçare. Është diabeti tip 2, ose diabeti i pleqërisë një farë mënyrë quhet, thjesht i cili është pas moshës 35 vjeçare. Është diabeti specifik i cili nuk bën pjesë as në grupin e parë as në grupin e dytë, por për shëgullime të ndryshme të tjera të cilat me natyrë, nëse gjenetike dhe dëmtim të qelizave beta të pankreasit. Dhe është diabeti gestativ, ku është paraqitja e niveleve të larta të sheqerit në gjak është për herë të parë në shtatzanit, të gratë shtatzanat të cilat paraqitet nivelet më të larta të sheqerit në gjak, quhet diabet gestativ, i cili pas përfundimit të shtatzanis bien vlerat përsëri në vlerat normale të sheqerit në gjak. Diabeti tip 1 do të thotë është i paparashikueshëm dhe nuk mund të parandalohet apo jo doktor, meqense shfaqet tek fëmijët. Pikërisht, diabeti tip 1 është më vështirë i parandalueshëm, përkundër disa thjesht vëllëmtimeve se është një sëmundje globale, e cila ka për masa jashtëzakonisht në rritje ndoshta edhe më shumë se sa është parashikuar. Është e vërtetë që diabeti tip 1 ose juvenil është më vështirë të parandalohet, ka predispozitë për arsye se të këto raste është problematika është se është mungesa e plotë e insulinës dhe këtë mënyrë është më vështirë e menaxhueshme prej fillimit se shfaqet në fazat e hershme të jetës të fëmijit. Ku predispozitë për këtë sëmundje janë faktorë të ndryshëm, duke u nisë nga ata gjenetik, po edhe ambiental, ku predispozita ose mundësia për shfaqjen e diabetit tip 1 është më e lartë te ata personat ose te ata fëmijë të cilët kanë të dy prind me diabet, ose që kanë në trashëgimi me diabet në tipit 1 në familjen e tyre, në historinë familjare. Po trashëgohet faktor, janë si është trashëgimi edhe faktorë të tjerë të cilët ndikojnë në shfaqjen e diabetit tip 1, ku ndër faktorët më që rrisin rrezikun për shfaqjen e diabetit është edhe linja mendimi pesh më të madhe gjatë kohës së lindjes të këtyre fëmijëve, dhe po ashtu diabeti gestativ që është shfaqja e sheqerit të nanës gjatë kohës së shtatzanisë, rrit rrezikun dhe disa faktorë të tjerë. Për fat të mirë, përqindja e diabetit tip 1 është më e ulët, shumë më e ulët se sa diabeti tip 2. Diabeti tip 1 është dikon 7 deri në 10%, po ka tendencë rritje si mas statistikave të kohëve të fundit, kurse rreth 90% është 90% diabeti tip 2, shumë më të rrallë në diabeti gestativ dhe diabeti specifik. Megjithatë, diabeti tip 2 edhe mund të parashikohet, edhe në disa raste ndoshta mund të parandalohet apo jo. Çfarë e stimulon zhvillimin e diabetit? Diabeti tip 2 në këtë drejtim ka shumë të dhëna të bazuar në evidencë, të cilat na dokumentojnë ose na mundsojnë të kryejmë një pasqyrim më të mirë që çka mund të parandalohet dhe kur mund të detektohet herët. Diagnostifikimi i diabetit bazohet përveç shenjave klinike, bazohet edhe në dhënat laboratorike, ku vlerat normale janë 3.3 deri në 6.3 të milimol për litër të glikemisë në gjak esëll. Pra, i marrim mirë në kriteret të cilat të bëjmë diagnostifikimin ose të shpallim një person me diabet ose edhe prediabet, që është një grup shumë më i madh se diabeti tipit 2, për të cilën ne nuk e dimë se sa kemi prediabet. Vlerat referente për një pacient ose një klient i cili dyshohet për në diabet, du t'jenë mbi në testimin esëll, ku duhet 8 orë para se të bëhet testimi i nivelit të sheqerit në gjak, nuk duhet të konsumoj
ushqime përveç ujit, kuptohet, nuk do të jetë mbi 7 minimal për litër esull, ose në testin e mbi ngarkesës, ku 2 orë pasi të konsumoj pacienti ose klienti cili do të testohet 75 gram sheqer të tretur në ujë, dhe bëhet testimi i tolerancës së organizmit, se në këtë mënyrë bëhet diferencimi i llojit të diabetit tip 2, se edhe brenda tipeve, grupeve të mëdha të diabetit prapë ka 9 tipe. Në këtë mënyrë do të jetë vlerat baraz ose më të vogla se 11.1. Dhe tash shkove së fundit që nga viti 2011 është fut në si standardit i testimit edhe analiza HbA1c, e cila përcakton përqindjen e glikozës së shtresuar në eritrocitet, ku ajo nuk do të jetë më lartë se 6.5, barazë në 6.5, ajo është kufini ku vesni do dyshojmë të një pacient i cili mund të ketë probleme me diabet të tipit 2. Çfarë simptomesh shfaqin pacientët të cilët janë ndoshta në fazën e fillimit të diabetit? Simptomat klasike është poliri, polidipsi dhe polifagi, që i bjen me përkthy kështu në gjuhën tonë, që e kuptojmë në me gjithë, po është klienti ose pacienti ka uri të vazhdueshme, konsumon sasi të ushqimit më shumë dhe pin ujë më shumë. S'ka lidhje ushqimi i ëmbël apo jo? Organizmi kërkon çfarë do lloj ushqimi? Gjithsesi, çfarë do lloj ushqimi, për arsye se ne e dimë se burimet e energjisë ose shpenzimi për energjisë organizmit është glukoza. Glukoza është e mjaftueshme në gjak, po insulina, e cila bën bartin edhe nga gjaku në qeliza, ku është si burim energjie për gjitha aktivitetet e organizmit, nuk e kryen rolin e vet për arsye të ndryshme, që mos him në detalet klinike. Këto janë simptomat që mund të vrejnë. Mirë, po ka dhe shumë raste ku nuk ka simptoma klasike, po lodhja ose pengesat të tjera në shtave, që kanë efektet anësore të sheqerit për një kohë të gjatë në gjak, nivelet të larta të sheqerit një kohë të gjatë në gjak, janë si rezultat i shfaqjeve ndoshta edhe dëmtimeve anësore. Gjatë përbujës tonë, kem pas rast thjesht që një pacient, cilin thjesht kem pas si prezentim rasti, ka ardhur në një stad të tillë kur ka ardhur një dëmtim shputës nga një kallus, i cili është infektuar dhe është praktikisht vetëm atëherë është po se ai pacient është në analiza rutinë, është po se ka një nivel të shumë të lartë të sheqerit në gjak, dikon 18 mmol për litër. Çka do të më thonë këto që është ka ardhur deri te efekti anësor i dëmtimit të shputës, pa u zbuluar asnjëherë ai pacient se ka nivel të lartë të sheqerit në gjak. Në historinë e tij domthonë familjare nuk ka pas asnjë antar me diabet. Kështu që shpesh herë për fat të keq kemi edhe nivele të larta të pacientëve ose një thjesht çdo person mund të jetojë pa këto simptomat klasike, edhe në jetën kohë mund të ketë vlera të larta të sheqerit në gjak dhe të vijë deri te dëmtimet e organeve të cakut, që quajmë ne, që janë zemra, syt, veshka, sistemi nervor kryesisht, sistemi vaskular, me gjitha komplikimet tjera që vijnë. Çfarë rekomandoni ju që të mos përsëritet ky rast? Çfarë duhet bëj një person? Vizitat kisha dashur paraprakisht para se të hym te kjo që është shumë e rëndësishme pyetja, besoj. Atëherë thjesht të bëjmë një përgjithësim të dëmtimeve çka është mos menaxhimi i mirë i sëmundjes së sheqerit. Një sëmundje e sheqerit, e cila është një sëmundje tinzore, mund ta quajmë, se është pa dhimbje, dhe në mënyrë të heshtur bën dëmtime të organeve të cakut, si përmenda zemra, veshka, syri dhe të gjitha çrregullimet neuropatike të tjera. Kështu që një mos menaxhim i mirë i një smuri me diabet me një periudhë caktuar kohore sjell deri te këto dëmtimet. Të gjitha këto dëmtime mund të prevenohen kur ka një komunikim të mirë. Dëmtimet kryesore që ndohen dy grupe të mëdha të diabetit të tip 2 janë dëmtimet vaskulare dhe jo vaskulare. Në dëmtimet vaskulare të anëve të gjakut dhe jo të anëve të gjakut, që në këto dëmtime përfshin problemet ose çrregullimet me peristaltikën e zorrëve, me çrregullimet e zorrëve, me disfunksione seksuale, gjitha këto të tjera, ndërsa po në një farë mënyrë këto në mënyrë indirekte janë të lidhura me dëmtimet vaskulare, kurse
Dëmtimet vaskulare janë ato dëmtimet të cilat çojnë në dëmtimin e enëve të vogla, ose quhen dëmtime mikrovaskulare dhe makrovaskulare, ku në dëmtimet mikrovaskulare bëhet pikërisht dëmtimi i enëve të vogla të gjakut, të cilat janë në retinën e synit, ku dëmtohet pamërit e synit, në dëmtimet e veshëve, që quhen nefropati, në dëmtimet e nervave, ku duke dëmtuar enë të vogla të gjakut që furnizojnë nervat me gjak, dhe shkaktojnë neuropati, që sigurisht keni dëgjuar që të këta të sëmurë me diabet fillojnë pas ndihimin e mirë të perceptimit të ftoftit ose të nxehtit, të këmbëve, sidomos të ekstremiteteve të poshtme, dhe rrjedhimisht nga kjo vije deri te komplikimet që shfaqen dhe shputa diabetike dhe komplikime tjera. Kështu që për mos marrë deri te këto komplikime, detektimi me kohë edhe menaxhimi në bashkëpunim të mirë me mjekun familjar, mjekun specialist endokrinolog ose diabetolog ose këshillues të tjerë të cilët janë profesionistë të kësaj lëmie, mund të parandalojmë shumë shfaqjen e këtyre simptomeve të cilat e vështirësojnë dhe krijojnë një invaliditet dhe një problematikë të madhe shëndetësore për vetë individin, familjen dhe gjithë rrethin. Sot në vitin 2018 jemi dhe kemi numër në mënyrë drastike ndoshta të rritjes së të smurëve me diabet më shumë se që është parashikuar edhe nga vetë organizata botërore shëndetësisë. Diku në vitin 2011 ka qenë parashikimi se thjesht kanë qenë diku 330 milion të evidentuar në botë me diabet dhe në prevalencë ose pritshmërinë që në vitin 2030 do të ketë diku rreth 540 milion të smurë me diabet. Mirë, po para se marrë në emision, më interesoj pak këto statistika dhe parë se ky numër është shumë afër veç tani. 400 milion ka arritë edhe ka arritë veç tek në vitin 2018. Kështu që po i ka te kaluar edhe parashikimet. Përjashtim nuk bëjmë asnjë. Edhe në Kosovë kemi një rritje të numrit të madh të smurëve me diabet. Diku në komunën time, unë ku jetoj në Lipjan, mbi 3.000 janë të regjistruar të ne. Për i tyre, prapë mbi 300 janë insulinvarës, që do të thonë është një rritje e numrit të smurëve me diabet për faktorë dhe arsye të ndryshme, sikur të stili i jetesës, ndoshta edhe mos menaxhimi i mirë me thjesht menaxhimin e smundjes së diabetit. Po shqetësuese është edhe prediabeti, që tash një njës, që do të personat që kanë predispozit me kalu në diabet, për numrin të cilëve ne nuk e dim. Nuk kem asnjë mundësi të dim realisht. Për arsye se për me pas të paktën një figurë ose një mundësi se si do të sa është ky numër i mundshëm pacientët që kanë predispozit më të lartë për me kalu në smundjen e diabetit, ne do të kishim një organizim shumë më të mirë të check-up që Shqipëria veç e ka. Një check-up në një kontrol, s'paku 3 kontrolla në vit të këtyre pacientëve që kanë predispozit për me kalu në diabet, edhe që të fillohet sa më herët prevenimi për mos kalimin e smundjes së diabetit. Për arsye se dëmtimet që i përmendëm të diabetit që mund të shkaktojë që është smundje heshtur, e cila nuk ka dhimbje, po e cila shkakton dëmtime shumë serioze dhe shumë të rrezikshme për vetë jetën e pacientit, atëherë kishim mujt me zvogluar në mënyrë të dukshme besoj, numrin atyre që do të smuren nga diabeti ose të paktën të kohëzgjatja shfaqjes së diabetit të jetë shumë më e gjatë sa periudha kur aty ne do të shfaqet këto probleme. U përmendën personat që janë prediabet. Kush quhet prediabet? Çfarë faze është personin që është në fazë kritike dhe që mund të shumë shpejt kalojë në diabet? Prediabet janë personat që kanë predispozicion me kalu në diabet, ata të cilët kanë në historinë e tyre familjare të sëmurë me diabet, një të kohë që kanë një stil të jetesës e cili rrit rrezikun, faktorë të rrezikut të cilët janë për shfaqjen e diabetit, që është mbi pesha, vesit e këqija, që janë pirjet e donit, konsumimi i alkoolit, mos aktiviteti fizik, të gjitha këto janë predispozita për shfaqjen e diabetit. Personat të cilat llogariten në prediabet janë ata të cilët janë në vlera kufitare të kufirit të sipërm të glikemikës ose sheqerit në gjak. Për shembull, dikun 7 baraz me 7 esull, vlera kur është me 7, atëherë është 7 mmol për litër. Në esull që nuk kupton, duhet ta përsërisë një herë 8 orë pa konsumuar shem përveç ujit. Dhe vlerat e ngarkesës me sheqer, që është një test i cili na shumë mirë na detekton këtë grup, që do të jetë 11.1, domethënë kufini,
dhe mbi ose afër 50%, 6.5% hybani C analiza, cila është këta janë persona të rrezikuar dhe të quhen me prediabet. Mundësia për me kalu në diabet është jashtëzakonisht e lartë. Kështu që është momenti shumë i rëndësishëm të detektohen ky grup i pacientëve ose i klientëve, për arsye se me ndryshimin e stilit të jetës dhe marrjen e masave adekuate mund të mos kalojnë në diabet. Cilat janë këto masa? Çfarë mund të bëjmë? Fillimisht ndryshimi ose zbuglimi i faktorëve të rrezikut. Faktori i rrezikut është mbi pesha ose body mass indexi, niveli i yndyrës në regionin e stomakut të vargut dhe në regionin e belit, ku janë parametra masat të thjeshtë të cilat janë e paraqesin rrezik për kalimin e këtyre pacientëve në diabet, nxitja për aktivitete fizike, edhe shumë e rëndësishme dieta, çka është domethënë ushqimi, largimi i sheqerave industriale, përdorimi i rregullt të ushqimit, përdorimi i ushqimit të pasur me fibra, përqindja e caktuar me karbohidrate, proteina dhe komponente tjera të ushqimit, dhe në këtë mënyrë menaxhimi i stresit, që është shumë e rëndësishme, në këtë mënyrë zbuglojmë mundësinë për shfaqjen e diabetit ose eliminimin fare nga ky rrezik për të hyrë në grupin e pacientëve me diabet. Sëmundjet e tjera mund të ndikojnë në diabetin? A mund të shfaqet tek një person i cili vetë se vuan nga ndonjë sëmundje tjetër? Yndyrna apo të tjera? Sëmundjet të tjera ndikojnë thjesht në diabeti, mirë po vetë diabeti është një çrregullim i cili nxit zhvillimin e sëmundjeve tjera, e konkretisht duke i bërë dëmtimin e nervëve të gjakut, të smurët me diabet 50% kanë ngjasa më shumë të vujnë nga hipertensioni dhe arterioskleroza, e cila edhe hiperlipidemit, rritja e nivelit të yndyrnave në gjak. Domethënë, ky grup i të smurëve me diabet janë shumë grup më i rrezikuar për përfitimin e këtyre çrregullimeve të tjera metabolike në organizëm dhe sëmundjeve me rrezik lartë, nga dëmtimet cerebrovaskulare, kardiovaskulare, të gjitha këto janë komorbiditetet ose sëmundje të cilat janë në të njëjtën kohë shfaqen më shpesh tek këta pacientë sesa te pacientët që nuk kanë diabet. Kështu që menaxhimi i mirë i diabetit e zvoglon mundësinë e komorbiditetit ose sëmundjeve të cilat shoqërohen me diabet ose si pasojë e diabetit vijnë dhe shfaqja këtyre sëmundjeve të tjera të cilat janë rrezik për jetë. Kështu që këtë kjo është shumë e rëndësishme të ketë një ndarje të përgjegjësive në një farë mënyrë edhe të pacientit dhe të mjekut, edhe të niveleve të shërbimeve shëndetësore. Në këtë rast nivelit të kujdesit primar shëndetësor dhe nivelit sekondar. Te ne pacientët me diabet ose prediabet, që është një grup shumë i rëndësishëm për detektim sa më të hershëm të pacientëve me prediabet, nuk për fat keq nuk kemi ndonjë rregullor ose mënyrë të veprimit ose detektimit në nivel nacional, pas edhe lokal, për detektimin e këtyre pacientëve me rrezik të lartë për të kaluar në diabet, ku pastaj vetë diabeti edhe menaxhimi, ndoshta jo i mirë diabetit, shoqërohet shpejt me sëmundja dhe komplikimet të cilat i sjell vetë sëmundja e diabetit. Një këshill ndoshta për fund apo kështu për fund thjesht kisha dashur që ky grup i pacientëve ose pacientëve të mundshëm me prediabet, po edhe me diabet, se ne jemi në prej 12 komunave me një projekt të shërbimit shëndetësor të çastshëm, ose AQH shkurt që themi ne që është fondacion zvicran. Ne kemi krijuar një këshill imore me pajisje të nevojshme për matin e sheqerit në gjak me metoda jo invazive, që është një novitet praktikisht, por në njëjtën kohë edhe si kujdes primar me pajisje me aparatin për të cilin analizën e HbA1c, analizën për nivelin e sheqerit në gjak për një periudhë 3 mujore. Ne në këtë mënyrë kemi fatin, sikur edhe 12 komuna tjera, që të fillojmë të kemi evidencë ose një dokumentacion të mirë për pacientët që kemi me diabet. Edhe të ofrojmë një ambient ku spaku diku 15 minuta të kenë një këshillim më të mirë. Për arsye se nevoja për këshillim, për menaxhim të mirë të diabetit të jashtëzakonisht e madhe, duke filluar nga menaxhimi i sheqerit, por në njëjtën kohë nga shputa diabetike dhe se kjo është një tema domethënë që ndoshta më duhet edhe minuta shumë të shumë, por spaku të ketë kujdesje për mbatjen në kontroll të sheqerit, të ketë kujdesje për shputat të cilat çdo mëngjes duhet të ketë kujdesje i veçantë, ku tash ne kemi punuar në këtë drejtim së bashku me AQH dhe Institutin Kombëtar Shëndetësor Publik në
disa flet palosje ku bëhet këshillimi si të bëhet kujdesi ndaj shputave, si të bëhet menaxhimi i sheqerit. Dhe në këtë mënyrë, këta pacientë që për fat keq ju keni pas sigurisht edhe në media se shpesh kanë problem edhe me furnizimin me insulinë, që është drejt bazike. Përveç asaj, këshillimi për ushqim, ku ne në konditat ose kushtet tona të jetesës, çdo pacient, varësisht prej kategorisë sociale, të përshtatim ato mundësitë e tij të ushqimit me ushqime të shëndetshme. Ne nuk mund të rekomandojmë dikujt që të marrë ushqime shumë të shtrejta ose të cilat ai nuk ka mundësi praktikisht i marrë. Se këta të smull me diabet, një të kohë kanë edhe sëmundje komorbide të cilat i shoqërojnë dhe niveli i shpenzimit tyre vetëm për barë është maramendës ndoshta. E le më të mendoj për ushqime të cilat të shtrejta. Kështu që më falni. Kujdesi primar shëndetësor ka një rol të veçantë për arsye se këtu kemi një shkputje mes kujdesit primar dhe sekondar dhe nuk kemi një përcjellje të mirë të pacientit. Koha që i kushtohet pacientit në kujdesin sekondar, vlera e trajtimit në nivel sekondar është e pa kalueshme. Mirë po, koha me të cilën mund të merret kujdesi primar ose ku duhet kemi një plan strategjik të bëjmë edukimin e mjekëve ndoshta familjar me interes të veçantë në diabet, po edhe infermierëve familjare që të bëhet edukimi për parandalimin ose thjesht për menaxhimin e mirë të diabetit. Një të kohë, shumë është e rëndësishme që pacient të kenë diuni për vlerat normale të sheqerit, si të veprohet në këtë mënyrë. Po përveç vlerave normale të sheqerit, duhet të kenë njohuri edhe për rastet kur ata janë në rrezik, atë kur duhet vepruar, se kur duhet lënë te mjeku. Në të kohë të bëhet përcjella spaku të në vit e hipoglikemizë, këtij rezultat HbA1c, që quhet hipoglikemia e hiperglikemia e glikogenizuar. Kështu që shumë është, po një të kohë shumë rëndësishme edhe niveli ketoneve në gjak, që 0.6 është niveli normale, ndohet në 4 grupe, 0.6 dhe 1.5 është me një rrezik më të lartë ku duhet përsëritet mëna 2 deri në 4 orë prapë mbatja e këtyre ketoneve. 1.5 deri në 3 është rreziku shumë më i lartë ku duhet të marrë konsulta, ndërsa mbi 3 duhet gjithsesi të bëhet hospitalizimi. Çka janë këto? Këto janë ato që mund me sjellë në komë diabetike pacientin. Dhe një të kohë është rrezikon domthonë jetën e këtyre pacientëve. Këto këshillime mund me lehtësu edhe me pas implikime përveç në cilësinë e jetës së pacientit, një të kohë edhe në cilësinë e buxhetit të shtetit, ku është më i lirë prevenimi sesa trajtimi i këtyre komplikimeve që i sjell vetë diabeti. Kështu që fati i mirë i 12 komunave tona që kemi tani këshillimore, ku njëri prej tyre jemi na, duke falendëruar që hënë e cila na ka pajisë me këto pajisje. Ndoshta do të mendohet në nivel nacional që çdo qendër e mjekësisë familjare në kujdesin primar shëndetësor të krijojë këto këshillimore për sëmundjet jo ngjitëse kronike, dhe të fillohet sa më shpejt me detektimin, trajnimin e pacientëve, thjesht krijimin e partneritetit mjek-pacient, që të kemi sa më mirë një menaxhim më të mirë të këtyre sëmundjeve, e veçanërisht diabetit. Unë shpresoj që kemi pasur mundësi ta përçojmë sa të pak mesazhin tek ata të cilët e kanë në dorë këtë punë dhe gjithashtu të kemi pasur mundësi që të këshillojmë personat në nevojë sa i përket sëmundjes së diabetit. Doktor, ju falenderoj shumë për gatishmërinë e juaj të jeni pjesë e programit. Ju falenderoj për mundësinë që na jepni. Kënaqësi gjithmonë.